Me sloganin, unë jam më shumë se një fëmi autik, Lëvizja Rinore për Integrim Shkodër, ka filluar një fushat ndërgjegjësimi për mbështetjen që u duhet dhënë atyre që janë të prekur nga autizmi, duke e demonstruar këtë nisëm publikisht në pedonalen qendrore të qytetit. Të rritë dhe të rejat e Lërisë kanë ftuar bashkëmoshatarët e tyre dhe gjithë qytetarët që të bëjnë pjesë e kësaj fushate. Si gjithnjë, ajo ka mbështetjen e vendosur të deputetit të Lëvizjes Socialiste për Integrim Agron Çela, i cili në të gjitha këto veprimtari ka treguar dhe po tregon angazhim të veçantë për këto shtresa, me qëllim përmirësimin e nivelit të jetës dhe integrimin e tyre. Psikologja Megi Lazri, njëra nga antarët e Lërisë, e përmbledh me këto fjalë mesazhin e këtij aktiviteti. Çdo vit më shumë po shohim që numri i fëmijëve që diagnostikohen me autizëm është në rritje, kështu që edhe ne si të ri të Lërisë kena vendosur që me zhvillu një aktivitet në mënyrë që më përcjell tek të rritë të tjerë, tek qytetarët e Shkodrës, një mesazh sensibilizues, me përcjell diçka që të shohim për te këtyn e fëmive me autizëm, që shikojmë vlerat e tyne të vërteta, edhe ti trajtojmë këta fëmi një loj si që janë të tonë fëmit e tjerë, sepse në fakt ata mbartin një të njëjtat vlerat, njëjtat dëshira si çdo loj fëmi tjetër, pavarësisht faktit se ata i shohin botën pak më ndryshe nga ne. Ndjenjat humane, mbështetja dhe respekti që meriton kjo kategori, janë obligim për të gjithë shoqërinë, nda asnjëri nuk mund të tregohet i pandjeshëm në raste të tilla. Ajo që mundet me dhënë gjithë secili për nesh është fakti që më kanë sa më të afrushëm me këto fëmijë, të mos jenë paragjykues dhe të mbështesin dhe të pranojnë këta fëmijë në shoqërinë tonë ashtu sikur sa ato janë. Fushata ndërgjegjësimit e ndërmarrë nga Lëri për më shumë vëmendje dhe kujdes në veçantë ndaj fëmijëve autik zhvillohet në kuadër të veprimtarive një mujore për autizmin. Kjo organizatë rinore i ka prioritet të aktiviteteve të saj, kontributet humanitare dhe ndërgjegjësuese në ndihmë të shtresave që kanë nevojë për më shumë përkraje.